ftojmë në podium kryetarin e Partisë së Lirisë, zotin Ilir Meta. I nderuar profesor Sali Berisha, lideri Partisë Demokratike. Edi Rama do t'jap llogari deri në një për të gjitha shkeljet e kushtetutës që ka bërë. Të ftoj kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha! Se Edi Rama, në piramidë e krimit dhe drogës nuk është i vetëm. Ilir Meta është njeriu që përfaqëson klanin më të rrezikshëm të trafikëve në Shqipëri, të trafikut të drogës, të trafikut të fëmijëve, të trafikut të vajzave të mitura. Sepse me veprimet e tij mafioze, ai është kundërvën haptas vlerave themelore të shtetit ligjor, të transparencës dhe llogaridhënies. Është një njerëz që i del emri në të gjitha regjistrimet shumë grupeve kriminale. Zoti Bekov Shqiprin, rrof flamuri kombëtar. Ai tjetri në fund nuk quhet Ilir Meta, po Ilir Floriri.